Partitë opozitare kritikuan ashpër të hënën kryeministrin e Kosovës Albin Kurti për siç tham përfshirje në zgjedhjet e Shqipërisë dhe lënien anash të problemeve në vend. Këto kritika përshkuan një seancë parlamentare për gjendjen me COVID-19 të thirrur nga Partia Demokratike e Kosovës në opozitë. Deputeti i kësaj partie, Uran Ismaili, tha se Kosova po përballet me mungesë të përgjegjësisë nga ana e qeverisë, ndërsa e kritikoi përfshirjen e kryeministrit në zgjedhjet e Shqipërisë. Problemi është se qeveria Kurti 2 është një qeveri që mungon në veprim. Mungon në veprim në Kosovë. Sepse ajo që e pam prej formimit të kësaj qeverie ishte se prioritet politik i Albin Kurtit dhe kësaj qeverie ishin zgjedhjet në Shqipëri. Prioritet për të ishte bojkeni e jo qytetari i Kosovës. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, tha se në kohën kur çdo 2 orë vdes një qytetar nga pasojat e COVID-19 në Kosovë, kryeminist Albin Kurti merret me zgjedhjen në Shqipëri. Nimi pacient për një bojken nuk ja vlen ai shkreti as çaj votusi ka. Dhe asë që duat flasë për pasojat politike e diplomatike kur një kryeministër Kosovë interferon në një proces gjellor të një shtetit tjetër, të një shtetit mektë Kosovës, kjo pjesëmarrje pa prezident do të mbetet një ula më rënd e zyrës që ai përfaqëson e na përfaqëson. Ajo të regon dopsi. Kryeministri Albin Kurti votoi të dielën në zgjedhjet e Shqipërisë, gjatë që u kritikua nga partitë opozitare në Kosovë dhe diplomat në Bruksel, të cilët e quajnë të ndërhyrën në një shtet tjetër. Gjatë debatit të sotëm ai u kritikua edhe për mos sigurimin e vaksinave kundër COVID-19. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia tha se qeveria është në biseda me kompanitë prodhuese të vaksinave. Më vjen keq që për shkak të obligimit për ujtje të konfidencialitetit të negociatave dhe marrëveshjeve, sot nuk jam në gjendje t'ju jap më shumë hollësi. Por mund t'ju siguroj që jemi në rrugë të mbarë që me gjithë aktere që po na ndihmojnë të sigurojmë vaksinimin e nevojshëm për imunizimin e 60% të grup moshave të qytetarëve të cilët u lejohet vaksinimi deri në fund të vitit. Sipas qeverisë deri më tash janë vaksinuar pak më shumë se 20.000 qytetarë të Kosovës me vaksinat të dhuruara nga programi COVAX. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shriu, Prishtinë.